بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيلمين كتي إميسيوني تشي كمي باس نمازي تجماس نجامين وصوبور نجامي سيسابيوت فيلميش دشروا مذاني بركويتيم من lidhje me një ndodhi aktuale të 2-3 ditëve të kalume, ajo që ndodhi në Egjipt. Ska dyshim se shumica e muslimanve, mendja dhe zemra tyre është e mërzitur, madje edhe e pikëllume prej asaj që ndodhi atje. Dhe normalisht kjo ndodhi meriton analizat thellat, shumë anshme, nga shumë kande, shumë detaleve, por ajo që du të them unë është e para padrejtësia dhe zullumi me cilën sot veprohet në botë, edhe pse thirret në parimin e drejtësisë, e barazisë, e lirisë, mirë po ajo kur ju konvenon. Kur ju konvenon, nuk vlen. Kjo është rregull që vazhdimisht po vërtetohet, edhe tash domethënë me këtë rast të vërtetohet. Pika e dytë që du të them është se a ndodhi kiameti me këtë keqe të madhe domethënë që ndodhi muslimanëve në Egjipt, po edhe muslimanëve në botë. Nuk ndodh kiameti. Umeti islam është umet i gjallë, është umet i bereqetshëm, është umet frizonës. Sa më shumë që i ngushtohet rrethi, sa më shumë që i bëhet padrejsi, sa më shumë që domthonë nuk u lihet mundësia për ta udhëheqë domthonë një vend ose një popull përpara, ai vazhdon me dhon njerëz të ri, domthonë edhe me dhon shembull të ri edhe me dhon kontribut të ri. Do më ajo që ndodhi e Egjiptit, është të ndodhë Sirisë edhe ma keqë, është ndodhë Palestines, do më thonë, vite, dekada, me radhe dhe ma shumë, do më thotë, musliman në vëndën botë. Por, ajo që është me rëndësi, dhe kjo është pika të rritë, është që musliman në duhet me hupë shpresën. Në gjitha situatët e vështira, dhe dhe të ka një anë të bardhë, ka një zgjidhje, ka një rrugdalje. Andaj Allahu dhe Gjelal në Kur'an e ka potencu këtë vazhdimisht dhe ka thonë inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra, me dhe vërtet me gjdo vështirësi ka lehtësim, me gjdo vështirësi ka lehtësim. Dhe Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu thot inne ma kulli usrin yusran, me gjdo vështirësi ka dy lehtësime, një lehtësim para dhe një mbrapa. Dhe s'ka dyshim se këtë kjo që ka ndodhë dhe sjell Allahu dhe Gjelal pas saj edhe hejrë dhe bereqet, po duhet me bo sabër, me mësu fen, me vepru si pas fes, me bo dua, me ndi dhimbjen, me solidarizu me muslimanat, me shtu natë, dhe më thonë, dhe vëshmërin tonë, dhe pa të shimë se me lejnë dhe ndime në Allahot u Gjelal, dhe të këtë zgjidhje. Sikur se edhe e postova para gjumoje në Facebook, dhe më thonë, citatin ose komentin e Ibn Abbasit, radiallahu anhuma, ajetit kuranor, wa men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, që është në surën Talak ajeti 2, dhe ajë që ka frikë Allahun, Allahu ati jeb zgjidhje dhe rrugdale. Dhe thot Ibn Abbasit, radiallahu anhuma, në komentin e këti ajetit, nëse qielli puqet me tokën, bëhet bashk, Allahu dhe gjatë sigurisht se njeriu të devotshëm ka me gjetë zgjidhje dhe rrugdalje, ka me dalë, ka me marrë frikë. Pra më do ki qielli i madhë dhe kjo tokë e madhe, bëhen bashk krejt, edhe dhe më dhonë gjitë njëra me tjetërën, Allahu njeriu të devotshëm ka me gjetë zgjidhje. Dhe kjo është ajo që na e besojmë thellë dhe imi të bindu në te, dhe kemi dëshmu dhe kemi pa praktikisht kaluarën dhe besoj dhe shpesoj se ta shojmë edhe të ardhmen me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Por ato njerëz që më shumë menojnë për se çka kanë më thonë njerëz nuk menojnë më shumë se çka thotë Allahu, por më shumë japin mesia ti njerëzve çka. Është fakt se edhe vërtetë se një pjesë e madhe njerëzve sot vujnë prej kompleksit çka do të thënë tjerët për mua, si do të më shohin tjerët mua, se do të vlerësojnë tjerët më. Dhe kjo është sebeb që një pjesë e madhe njerëzve i lën shumë detyra fetare. Për shembull, shumë vajza që nuk janë veshur me veshmbathje islame, me shami mbi kokë, a falin namazin dhe janë besimtarë, lexojnë Kur'an dhe kanë frikë Zotin, kur i thosh pse se vënë shami mbi kokë, thotë vallaj, po rrethi që kanë më thonë. Kur kush tenë familje s'ka shami, ata që kanë më thonë. Ose janë në punë, për shembull, e që kanë më thonë kolegët, ose. Për shembull, dikush që ndoshta domethën nuk mundet me bëj një sunet ose një vepër të mirë, i thu pse se bën, po vallai kanë më thon, kanë më fol tjetë keq për mua. Edhe kjo padyshim është një metodë e shejtanit për ta larguar njërin nga punët e mira. Edhe kjo është bosebe në shumë raste mi largu njerëzit për punëve të mira. Allahu dhu xhelal
është ma meritori të respektohet, ma meritori të duhet, ma meritori të ndëgjohet. Nëse Allahu ka dhënë një urdhën, atëherë besimtari nuk ka zgjidhje përveç se me e respektu dhe me nderu. Siç thot Allahu dhe në Kur'an, wa qala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Pasha Zotin tan ata nuk janë besimtar derisa nuk marrin ty Muhammed si arbitër në probleme që kanë mes tyre dhe pastaj ti dorëzohen tërësisht vendimit tan dhe mos gjen pak knaqësi në gjoksin e tyre. Andaj besimtarit nuk e metet asgjë tjetër kur ballafaqohet me urdhën të Allahut apo urdhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam përveç se ti nënshtrohet atij urdhit. Dhe kjo është domethënë detyra dhe obligimi i tij, sepse ti kënaqësh njerëzit është një qëllim i paarritshëm. Andaj Imam Shafiu rahimullahu taala theke ridha nas ghayatun la tudrak. Ti kënaqësh këtë njerëzit është një qëllim i paarritshëm. Andaj mos e lën një obligim të Allahut për një qëllim të paarritshëm. Këtë rast për shembull Allahut ka urdhëruar për diçka e ti e lën pse kanë më fol njerëzit keq. Amba ti njerëzit kurse i bën ka vetja, kurse i bën keq me menu mirë për ty. Përse i ka më dikush ka më fol keq për ty. Nëse falësh ka më fol ai pse falet. Nëse s'falësh ka më fol ai tjetri pse s'falësh. Nëse je në kom ka më thon pse rrin kom, nëse je unç ka më thon pse rrin unç. Edhe është ai mesela aty babas dhe djalit me kalin që ankon të esta për katon. Edhe kanë i pe dhe baba dhe djali për Mikali. Çka kanë thonë njerëzit, kanë thonë çeta këta. S'kanë rahmet për hajvanin, kanë i tutit për Mikali. E ka im ka met baba edhe ka zbrit djali. Kanë thonë çeta ki baba pa rahmet. Nëse me lën djalin që është i ri i vogël, ka i vet plakje. Ka zbrit baba, ka i djali. E ka thonë çiki djali domthon pa respekt për babën. Nëse me lën babën në kali, ka i vet babën tok. E kanë lën tutit kalin shpras. Edhe baba dhe djali ecin kom kali shpras, kanë qenë budallë. E tu e paskal në ecin kom. Do më dhonë, këtë variantat faktisht me të, do më dhonë, me të nëshajtë të njëzit. E kështu që mi a bo, mi a plusu dëshin, këtë njëzit është e pa mundshme. Për këtë shkak, muslimani duhet me këshin mi a plusu dëshin Allahot, do gjerë. Mi a plusu, do më dhonë, urnat e Allahot. Edhe urnat e pejgamberit, dhe aty është, do më dhonë, shpëtimi. Andaj një ditë për ditëve, në gjamit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e thret Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Muadh ibn Jebeli. Muadh ibn Jebeli ishte të ufal. Edhe nuk i përgjigjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Masi sot namazin i tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pse nuk u përgjigje? Tha ja Rasulullah isha të u fal. Tha nuk e ke ndëgju ajeti kuranor ku Allahu dhe gjëra thot në Kur'an. Ja hu alladhina amanu istajibu lillahi wal rasuli idha da'akum lima yuhikum o yubsimtar përgjigjuni Allahut dhe pejgamberit kur ju thret në gjëra që ju japin jetë. Andaj i tha gjëra kur thret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti përgjigjesh, mo ti përgjigjesh për thirrje që nuk e di çka ka pasojë, por më kur të është urdhër me fal namaz ose me gjuhë Ramazan ose me dhon zekat ose me largu pi gibetit ose me largu pi haramit e kështu me radhë. Kështu që fatkeqësisht kjo fjalë, çka kanë më thënë njerëzit, është bë mjet, domthonë mënyrë që përdor shejtani për ta larguar insanin, njeriu nga adhurimet e Allahut dhe normalisht kush është humbi si i fundit është vet insani pse largohet prej punëve të mira edhe nuk largohet prej punëve të këqija për shkak të llafeve të njerëzve. A do më thonë, si kur që thotë edhe ne, do më thonë, fjale urtë populore, birat e gardit edhe gojët e njerëzve nuk mshelen. A të prea kanë me folë, që që ti mos u lotë me diçka që nuk mundet më usosë, kështë e kojë fito kënasinë Allahot, se kur të fitosh kënasinë Allahot, pasë edhe njerëzit kanë me dashtë. Se thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur Allahu e dënë diken për muslimanve, i thotë Gjibrilit alaihissalam, o Gjibril, unë edu filonin të dushë edhe ti. Pastaj Gjibril alaihissalam i thirë me laqe në qilë, dhëtë oj me laqe. Allahu e don filonin, edhe un e du filonin, edhe ju ta doni. Thot pastaj i thot këtë njerëzin tokë kanë me dasht. Për atë sebeb, domethënë na kemi imamët edhe ulemat, sahabët edhe imamët e tonë që këtë umet i Islam i don. 1 miliard e 600 milion musliman sot e dojnë Ebu Hanifa rahimullahu taala. Nuk ka kërkosh domethënë mendim të keq për të. E don Imam Shafiun, Imam Ahmedin, Imam. E mos folim për Ebu Bekrin radhiyallahu anhu edhe Omerin edhe Uthmanin, Aliun radhiyallahu anhu xhumin. Do të dikosh kohën e vet si ka dasht. A ma e se ka këshirë atë punë, e ka këshirë ta fitoj e kënësinë Allahot. E sot, në vë miliarda njerëzi, i dojnë atë. Edhe ty si muslimani, thjesht, shere e fitoj e kënësinë Allahot. Pa marë parasysh atë donë, dikosh atë nuk donë. Se ta fitoj e kënësinë Allahot, ka më ardhë dita, këtë kanë me dashtë, edhe pse dikur ndështëta, kanë sha ose kanë folë keshë për ty. Ja, hëgjë, për atë rastit që për shemë që shi një motër muslimani e ka vendosë më më mluë, ose një vlo muslimani ka vendosë për mjekër. A që si kanë shumë shtypi për familjes që edhe baba ose nana i thënë të banket me mu ki problem.
është e vërtet, vajzat me shamia, na vinë neve dhe letra në Facebook shpesh, do më thonë që kanë shumë probleme, si dhe mos kër janë familjet jo fetare. Kër një vajzë mësimone e bindun, se këtë e ka obligim kërshizotit, pa e në punë kërkush, e vendosë me mënu shamin bikok. Edhe këtë familje e bojkoton. Bile bile ka raste që e burgosin bruk shtëpjak, nuk e lonë me dalë për shpje. Bile bile ka pas rast e kanë lidhë, dhe më thonë për shpje mes me lonë me dalë. Kjo vajza muslimone duhet në mëllon me insistu në parimin e vetë edhe me rezistu presionin. Deri sa presioni bëhet i padurushëm kuptimin që rezikohet shëndeti e saj, rezikohet ndoshta edhe jeta e saj, atëherë i lejohet me shupen pari për shkak mbijetesës. Ama ndërkohë ajo duhet me bu dua për familjen e vetë që ta mirë kupton situatën e saj, që t'i flet atyve, thret diken që ka ndikim të familje e vetë. Jo me godit në partë të lëshëmpe, por të reziston edhe të bën një metodologi se si ta te i kajrët atë situatë të vështirë, atë mbjeton me shami dhe normalisht gjenë gjithë përbashkët pasaj me familje vetë. Mi po këtu denë që gjithashtu ajo armisia e madhe që ka karshit dhe thotë për shemëll një parimit fetar. Se me dalë ajo vajza lakuric për shemëll, apëton, me veshmbathet që sot veshën, dhe më thonë një piesë e madhe e vajzave tona, barku, dhe më thonë lakuriqe, dhe thotë, pantolët e ngushta ose për shembull fundi i shkurt, ajo nuk i bëhet problem asaj familje. Me vënë shami i bëhet problem. Kjo tregon se domon ti përmbahesh vlerës është e vështirë. Edhe kjo tregon atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se do të vinë ditë e vështira, ditë që ka nevojë për shumë sabër. El qabidu ala dini ka el qabid ala jamal. Ai që kapet për fe, ka më ngja atë që kapet për gat. Po sikurse është vështirë me kap një gat zjarri. Domethënë qa që është firë me kap fenë, edhe momentet caktume, në vendet caktume, sot e kësa i dite, do mund kështu është randë me kap fenë. Mirë po, se vapja është i madhë, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajru khamsina minkum, do të kejtë se vapin e 50 burave, 50 muslimanve, i thanë sahabët, a 50 për tynë, vapë për neve, thotë të kejtë se vapin sa 50 musliman për juve, për sahabëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kjo të rëgonë se na du të me bo sabër në punë të hejri, du të me rezistu e presionin, duhet me zgjedh metodat më të urta, më të menqëra me i udhëzuar dhe ata familjarët dhe me arritë që këtë familja pasaj me qenë domosdoshmë dashamirë të fesë, edhe baba, edhe nona, edhe vëllau, edhe motra, edhe fëmijët me dashë domosdoshmë islamin, me dashë namazin, me dashë mbulesën, me dashë nderin dhe me udhëzu këtë rrugën e Allahut subhanahu wa taala. E di se është shumë vështirë, let është me tregu si llaf edhe muhabet, mazamet është më vështirë është me realizu, por në mbështetjet Allahut ul xhelal dhe dua o bërë ati, dhe vazhdimisht me ishtu adhurime të uja, sigurisht se Allahu Dhul Gjelal, edhe atë vështërësi që e përjeton një muslimane, ose një musliman, Allahu Dhul Gjelal i jep të shion një knatësit i ibadetit, i cili e te i kalon dhimbjen e vështërësis edhe problemit. E kam pyet Bilalin radiallahu nësi i bëshe balë, së provave në Mekë, e dini Bilalin radiallahu në kërë bëhë musliman, e morën midis Mekës 50 gradë, Celsius, 50 gradë, edhe javnëshin atë gurin e madh në gjoks. Pse me largu për islamin, dhe thëke ahadun, ahad, Allah është një, Allah është një. E masi e bleti e Bubekri radiallahu në pjati pronarit vetë edhe liroj, e tha si e ki bu balë, dhe nuk është leti gurë të madhë me të vënua, dhe në kërës-kërësja përshin kosit ju thëshin mrejna, dhe plus në zeft, tha e përzisha, tha i thtin e sprovës me amrësin e sabrit edhe të imanit, edhe e mujke amërësia e imanit i thine sprovës e denimit. Apo edhe ka përcesha. E tash, s'ka dyshim që ato momentet vështira i japin një knasi, një lezet imanit ti, që ajo e një iman atë njeri me ka përcesi. Bile, bile, ka nëherë, mas edhe kur të ka përcesin këtë problem, ka me thonë, me konti për jetëve që ato momentet imanit, zdu qeter, se e ka pos zamet a madhe shien e imanit e ka pos shumë të madhe. Pra shka kësa habet e pegamet e resam, si do mas atat part, janë dhejt përgëzum me gjenet. Pse? Se janë konë me pengamirin sallallahu alaihi wasallam kërë konë masë shtiti. Ku është dash, do më thonë, me rizikua dhe jetën. Pri mushrikve, i dhitarve. Ama dhe kanë shiu i imanin, edhe knasin i imanit që se ka shiu kërkush. Andaj imani e Ebu Bekrit, radiallahu, më një onë. Edhe imani i ketë umetit Muhammedit, më një onë, imani i Ebu Bekrit më i rëndë. Para mundohi, miliarda njerëz imani. Ebu Bekrit më një onë, më të cese, o konë me pengamirin e samë non-stop, pisa i ka besu ati deri në fund, a është një, a është dy, a është pesë, a është dhejtë, a është një qenanimi, s'ka gale, unë jam me ty, deri në fund, edhe normalisht e ka fituat gatë. Kështë që sprovat ka nere, neve në dukën si janë të ronda dhe janë të dëshira, ama me sabër, më shqetin Allah,
Kur ta shijosh kënaqësinë e imanit, atëherë thua s'ka problem, le të vazhdojë kjo sa duan. Andaj Ibn Temia rahimullahu ta kur e burgosin dhe mshelin derën e burgut, rinë dera rond, bam, grum mshelet, rinë ti a thon meta mëna. E lidhëra ai dikur nuk vadhuri babain hum bi bab, atë thotë edhe u vendu një derë mes tyre edhe njëri. Thotë, domethënë ata mendojnë nga jashtë mëna është azab, ama për mua është mëna rahmet. Në burga i dëmonë, i mshelun, ja, më thotë për mu prena është rame, që? Thotë, shka bëjnë armisht me mu? Nëse më vrasin, kjo është shejdlëk. Nëse më përzonë për venit, kjo është dëmonë uthi për Allah. Nëse më mshelin, kjo është vetmim me Allah. Kam vakt me menue për halin tem, lidhen me Allah, hëndu gjerat. E subi kur gjatë. E kështu që besimtari, kur ka sprova, edhe i bën balla tymve me sabër, edhe me shijim të amërsisë e imanit, me mshetjen Allah, hëndu gjerat, me dua, ajo, do nuk do na mendru me asnjë gjendje, me asnjë gjë tjetër. Inshallah Allahu do xhelalu jep sabër muslimanëve të u bëjnë ballë provave dhe vështirësive. Edi ka procesi është domethënë më lehtë si është më mirë inshallah taala. Po. Ashtë që të që përbohën në Egipt që të e të gjona. A ka një gjë, pëse mu që më kama shto? Unë e thomë mësë ka një cia e rusit, a me dike se kristian vatër. E përdojnë, pëse nërvita ta me bua ta burba, ta të vejnë atë? Ata një pakic e vogël që dënë merëzu një shumic. Pa të shimë që ati kretë organizatat e botës, janë të përzime, jo vetë shakë dhe që i përmene, ketë, kush mërinë, kush i ka i njëtë islamin dhe muslimin, janë të përzime, po nuk ka gale, kështu është jeta, me sprova vëshësi, në fund e mira ka me mbjetu. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kishte, do më thonë, 13 vjetë meke probleme me mushrikët e mekës. Kur dul Medine, kishte problem, jo vetë me mushrikët e mekës, me mushrikët e ketë gadishët arabik. Edhe fund të jedin betejnë Ahzabit. Betejnë Ahzabit qka? U mbledhen aleancat, ketë qafirat më një anë, këndër Muhammedit a.s. Edhe thanë, ja shta ja kur, kina me mytë, kina me ivra dhe kina me ratu. Qka ndodhi? Hupën, fitoj fund të muslimat, a thanë. Edhe betejnë Ahzabit është betejnë e ranë, betejnë e vështirë. Belegat il kulub, il hanajgjë, thëtë ju ngushtu njëzve gjokësi sa që shpirtin fit duke mu dalë. Edhe fillu njëzit me minu keshë për Zotin se s'ka ma ram, u mitëm, ketë marum, u farum. Ama Allahu dhu gjelal e që erën, fortun, i shkatrej ata dhe fitur muslimant edhe mbeti. Edhe kjo dhe Muhammed i Islam, sot, hala ka nevoj mu pasru, hala ka nevoj mu forcu, hala ka nevoj me hi ndin, hala ka nevoj me i përmisu dosene që Allahu minimu 100%, normalisht keqit i pengon e mira, edhe ai mundohet me gjdo kosh dhe më thonë me nalë, por ti s'dush më nalë. Dhe më thonë, tilkel e jamu në ndavilu habejnë në nasë, këtë janë ditë që na i ndrojmë mes njerëzve. Njerë ashtë aj nalt, bjerë poshtë, ti del nalt, ti je nalt, del poshtë, aj hip nalt. Kështu shkon, rotull. Ama, wal akibetu li takua, fundi i takon atyve që janë të devot shumë, atyve që janë takua. Këtu s'ka dilemë dhe s'ka dyshim. Umeti Islam, deri para 100 vjetëve, ka udhëheqë botën. 1300 vjetë flota, ka udhëheqë botën. 1200 pa dyshim. Që 100 vjetë është e në përkambun. Edhe për 100 vjetë për sëri është në gjallu me të islam dhe ka fillu me uri këthy. Edhe shumë shpejt, nuk zgjatë shumë, do të merë vendin që e meriton edhe do tjetë udheqës e botës, inshallah. E për të është na, edhe si është muna, që kjo dilemë, që kjo dhe më dhërë kjo mendim, shumicin e mërzit, a dhe e mërim na. Ulemat ka thonë me rëndësi është me konë nudh, drejt. A mërin, fun, as mërin, s'ka gale, nësi i nudh. E ditë se për shembull, je nisë me shku ti ta shtazon në butel. Mërënsi është tjesht nudhën kryesore që në butel, në bulevard. A mërin, as mërin, ti nudh duhë një, ja, ofëtër. E mos mërin, fështi, mërin gjalljat. Mos mërin gjalljat, njipi. Edhe ulemat për para, kër kanë mjell, se kanë menu ato, kanë me korë. Otë, onë e për e mjelli. O gjallar tonë të na, për shumë, ju e dini, gjeni pleq, kone komunizmit. Kër ka ardhë komunizmi, o gjallartë ulemat të onë janë konë shumë dëvendost. Edhe i kanë thonë, ej, badjave e kënë jo se komunizmi ka marrë për para. Ja, ka thonë, unë të apë i temën, unë e qësë talebe, punon me këtebi,
shkoi domethënë na për mexhlise, i thon fjalët e mira, e mielli, akori, askori s'ka gale. Edhe çka ndodhi? Erdhi komunizmi i fort, kundër fesë. Ju e dini më mirë. Mirë pa e mielli, a e kori, jo, se vdish, për shembull atulla e fenia, feta e fenia, Mehmet e fenia, o gjallarët e vjetër, ata vdichen. Ata nuk e mritën që u prish komunizmi, se mritën. Ama që na e mrim, ju e mritët, ju e keni mrija dhata, o gjallarë, për shembull edhe këtë vakë, ju e mritët. Për ju e dini shumë që shke i sabek, që na ta është të më dhonimi të bomba, bet, para 3-4 vjetëve, o konë shprast, sot për shembull mas 40-50 vjetëve, jo gjamia, po dhe u bori si nxe. Pse se aje e ka mjellë, e na sot e korim, edhe na sot ta mjelli, po marë parasysh që e mrim na me e korë, e mrim gjallion, po se mrim gjallion, një pion, dikush ka me mri. Kush ta mjellë dhe një të mirë, sigurisht se ka më ardhë koha dikush me e korë. Ama nuk duhet me umërzit dhe nuk duhet me i shpejtu hapat. Ka më ardhë dhe e ditë me lejën ndimin Allahot, subhanahu wa ta'ala. Ndimi i hoxës, ka disa zëllar, shembol, bëjnë më katë. Dhe ma që thëjnë, sa vlenë pëndimi i hoxës, ku pëndohet hoxës? Pëndimi është për gjithë, s'ka dalima është hoxë, është gjemat. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, imam i muslimanëve dhe jo gjallarëve dhe gjematit, ka bo tobe dhe istikfar. Ka dhe njerëz bëni tobe dhe istikfar, se unë gjatë ditës bëni që njerë tobe dhe istikfar. E tash, a është dikush më mirë se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që do me thonë se cilë njërë mund me gabu, edhe hoxhë me konë edhe gjemat. Po gabimi ka dalim, a është gabim mes teje dhe Zotit, a është gabim mes teje dhe njerëzve. Gabimet mes njerit dhe Zotit, bën tobe dhe istikfar, edhe vazhdon. Gabimi mes teje dhe njerëzve, do më ka mundësi mi i nërhak njerit, për shumë nga ki marë një diçka prej pasuris vetë, si gjemat, dëshmë a këthi, ose me kërku halalak. Hoxha mundet me gabue, me a kalzu gabim një mesele gjematit. E tash këtu tobe e ti nuk është veç me thonë vëllë, unë u pendoha të Allah, po duhet me kalzua o gjemat, unë gje, këmë thonë një mesele, po gabim me, këmë thonë. Sot, po ju kalzu se ajo, mesele është që kështu qështu. E ka obligim edhe me shqaru gabimin e vetë, nëse është puna të raporti i shqarimit të fesë me gjematin. Adhe. Ama, mëkatet që janë mes njëri dhe Zotit, janë të barabartë, këtë njëzit, bëjnë tobe dhe i sikfarë të Allah dhe Allahu Gjera, nëse shef se ka sinqerisht i afarë, nëse nuk e ka sinqerisht, dhe më dhona tëre, normalisht nuk i afarë, sepse e ka për sy e faqe dhe e që është për sy e faqe, nuk më njënë të Allahu Subhanahu wa ta'ala. Inshallah Allahu në e bdje të dobishme dhe veprat mire, në e bësin qitet në fjarë dhe vepra, se jeta është me sprova, asë kush për neve nuk ka garancë, ama kush kapet për Allahun dhe i baditin e Allahut, a njeri pa dyshim se shpëton edhe u Zotë. Ama kush e lenë mazdore, Allahun dhu gjelal, dhe i baditit pastaj, dhe Allahut normalisht a njeri nuk korë sukses. Inshallah Allah në runë, për në e bdituri. Vezvesës që mundet me pas në njeri. Qka? Shembol në gjami, ose në publik me dalë, të vinë vezvese për shëjtronë. Pa është, ajo është, do më dhënë, e para ka shumë element, e para është karakteri i dopt i ti. Se një, do shëjtoni, ekipatë të dalëndishet kër vinë shpi, e hullumtojnë shpijen ketë, shpijen që me bafë, që në më barë, dalëndishet kër vinë, hinë mrejna dalin, hinë mrejna dalin, 20-30 herë, edhe hinë mrejna e këshirin, ku e gjenë venin më të përshtachem, aty e të bëjnë folenë. Edhe shejtani i këshin njerëzit, ku e gjen njëri më dopt e bën domthon atë folën e vet edhe ja fut. Domthon dopsia e parë është e karakteri i tij. Mase në është domthon shejtani që e përdor një armë të veten që e ka, ajo është vezvesja, për çfarë neve na ka mësuar Allahu në Kur'an me bodo edhe në lip ndihmë Allahut në surën En-Nas. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Edhe kjo është sura për çka zbrit. Që ti, o Allah, Zoti njerëzve, i adhurumi njerëzve, mreti njerëzve, rujën prej vezveseve të hannasit. Hannasi e shejtani, se herë del, herë fshehet. Unë herë shfaqet, herë hum. Êshtë, do më vezvese, e përdojrë vezveset, një abo, do më thonë njëriut. E tash muslimoni, nëse rinë me abdes vazhdimisht, lezën Kur'an vazhdimisht, e bëndhikin e mëngjesit edhe të mbramjes, e falë namazin me gjemat, bënd dua, lufton, do më thonë, me karakterin e vetë, vezvesë të shqitojnë, s'ka mundësia i me arritë sukses. Ama ti,
nuk ki abdes, nuk ki namaz, nuk ki Kur'an, nuk ki dhikr, nuk ki dua, nuk ki me xhamat, nuk rin me njerëz, nuk lexon, nuk mëson, atë normalisht shejtani bëhet më I fortë edhe të mund. Edhe a shkon të ta shtumë se në dozën e vezvesës. Edhe kemi pas në raste, në më dhënë shok që kur hinke me marrë abdes, vike shejtani vike vezvesës, s'ki marrë abdes mirë. Për zdyti ka gjimë sa ati, një sa të marrë abdes, hike vakti sabajt. Edhe jetë ke pa e farë sabajt. Një herë, dy herë, pesë herë, na këshilojrin, mëse, në veshën shumë, merë abdes, si e mësu edhe esë, mësu nalë, mësu këthe prapë, se është vezvese. Dhe e se pas një koha e la namazin këtë, edhe unë përzat dike një u thëmë, ta shaki vezvese dhe djesë kampë, normal, se qëllimin e mëriti shqitoni, se qëllimi e vezvese, akon me të largu pi punës mirë. E dhe nëse largosh me të mirë, së largot vezvese, nëse ti vazhdo me të mirë, vjenë diri ku, diri sa ta fitojsh të jatë. Kur ta fitojsh, atër largot e epitimin nuk thejet kur. Inshallah Allah i rumë mësliman për vezvese shqitonit, edhe I bënë më të fortë, vë Allahu Teala, alam, sallahu ala Muhammedin, wa akhir davana, alhamdulillahi, rabbil alamin.